Mbi 94% të shtruarve në spital për gjatë gjithë periudhës janë të pa vaksinuar. 23 herë më i ulët është numri fataliteteve në kushtet e vaksinimit, duke krahasuar këtë periudhë me dy periudhat e pikut të vitit 2020, pra nëntor, dhjetorit dhe janarit, shkurtit të këtij viti. Me Omikron në qarkullim kemi të gjitha arsyet për të qenë shumë të shqetësuar, po në të njëjtën kohë kemi të gjitha arsyet për të shmangur çdo panik. Ka ende të panjohura mbi severitetin e smundjes, pra sa rënd preket popullata nga ky variant i ri. Por ajo që çfarë shqetëson është shpejtësia e përhapjes së tij. Nëse dyfishohen rastet çdo 2-3 ditë, do të kemi më shumë infektime mbi baza ditore dhe si rjedhoi edhe më shumë raste që do të shtrohen në spitale. Mos harojmë që Europa poshton masat përforcuese. Nuk bëhet shaka me shëndetin dhe nuk vihet në rrezik shëndeti për asnjë arsye. Pak ditë më parë, studiues anglez të Imperial College of London kanë konkluduar një fakt tepër të rëndësishëm. Me dy doza vaksine, mbrojtja ndaj variantit të ri Omikron bie në 30-20%, por me dozën e tretë, mbrojtja kalon 80%. Një dhënë shumë domethënëse që shpjegon qartësisht rëndësinë që ka në këto momente bërja e dozës së tretë përforcuese. Si mund të rrisim nga ana tjetër vaksinimin e të pavaksinuarve, kjo mbetet thelbësore. Kemi mbritur në gati 50% të qytetarëve të vaksinuar mbi 16 vjeç, flas gjithmonë për ato me 1 dhe 2 doza. Mbi 1 milion qytetarë i kanë kryer të dyja dozat e vaksinës, ndërsa mbi 123.000 qytetarë janë vaksinuar pra me të treja dozat. Janë kryer mbi 2.250.000 doza vaksine, por është koha të përshpejtojmë një orë më parë dozën e tretë, pa harruar rritjen e mbulesës vaksinale për ata qytetarë që nuk janë ende vaksinuar. Qeveria i ka siguruar vaksinat pas një vonesë. Për shumë kënd, kjo nuk është lajm, por më lejonit ju them se pak ditë më parë mbritën mbi 100.000 dozat vaksinës Pfizer, ndërsa priten që sa afërmi të vinë dhe 375.000 doza vaksine përmes mbështetjes së Bashkimit Evropian, për të arritur kështu në 3 milion doza vaksina deri në mbyllje të këtij viti. Siç presim të kemi edhe sasinë e parë të vaksinave J&J nga Covaxi. Qeveria shqiptare ka siguruar gjithashtu dhe është në përfundim të negociatave për një kontratë të re me Pfizer për 1.5 milion doza vaksina, duke planifikuar kështu pra dhe për vitin tjetër që të vijojmë të kemi disponueshmëri dhe vaksina të rezervuara për çdo qytetar.